Fryu njerë mbi pemë bar dhe më shpije në medar. Në medar, në ato vise, fluturoj si dallëndyshe. Sa shumë mal, sa shumë kujtime, sa nuk plasi zemra ime. Në çdo prag, në çdo shtëpi, s'ka më zëra, s'ka fëmi, s'ka rini, s'ka më gëzim. Nga o gjaqet, zdel më ty. Në çdo prag, atje te dera, vajton koha, vajton era. Ndalë te porta ku kam lerë, nëna nuk më pret në derë. Eh, që trishtimi math më zë, mbyllur portat për gjithë një. Eh, sa keqe gjeta fshatin, ku lash nënën, ku lash atin, ku lash mallin që nuk shuhet, ku lash lotët, ku lash lulet. Bien lotët mbi qerpik, më thot fshati, rri, mos ik. Më flet gjethja e hardhis, më flet zëri fëmiris. Eci në përruk nga dal, dhe me dhimbje, dhe me mal. Në përrug eci me hapa, eh, të kthehej koha mbrapa. Fryn njerë, mbi gjethe, bar, dhe më shpije në medar. Për medar, për ato vise, fluturoj si dallëndyshe. Thank you.